Mirë të nderuar teleshikues, do rikthehemi sërish në studio në këtë transmetim të drejt për drejt këtu në ekranin e televizionit Fox News. Do të vijojmë së bashku diskutimet dhe analizat sa i takon rezultatit deri tanishëm të zgjedhjeve parlamentare 2025. Fokusi kryesor për gjatë kësaj hapësire do të jetë patjetër qarku i Tiranës dhe bashkitë respektive të saj, teksa me mua në studio është bashkuar zoti Arjan Hoxha, kandidat për deputet i Partisë Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore. Zoti Hoxha, faleminderit që keni ardhur. Faleminderit ju. Deri në këto momente që ne flasim, zoti Hoxha, udhëheq Partia Socialiste në rang vendi me 369.650 vota, e ndjekur nga Partia Demokratike me 237.906 vota. Përpara se ne të ndalemi dhe të bëjmë analizën e thelluar të deri tanishme gjithmonë, duhet të marr komentin, opinionin tuaj për mënyrën se si ju e keni parë, se kam përshtypjen e keni ndjekur në terren minut pas minuti të gjitha zhvillimet të procesit të votimit, por edhe nisjes së procesit të numërimit. Çfarë nuk shkoi në këtë proces? Dhe çfarë shkoi ashtu siç ju e kishit parashikuar? Atëherë, ajo që nuk shkoi, është ajo pikërisht ajo që ne kishim parashikuar, ne kemi denoncuar, ne kemi ndjekur hap pas hapi, e kemi drejtuar drejt institucioneve ligjzbatuese në këtë vend, ato që merren me monitorimin, me ndjekjen, me procedimin administrativ dhe në procedimin penal të rasteve të shkeljeve ligjore sa i përket procesit zgjedhor dhe me mundësisë që qytetarët të votojnë të lirë në datën 11 maj. Gjatë gjithë kohës ju e keni ndjekur absolutisht ashtu siç dhe unë në terren ku janë denoncuar me dhjetra raste të krimit elektoral zgjedhor, ku punonjës të administratës publike dhe të bashkive të cilat fatkeqësisht janë të akumuluar një dorë të pushtetit, kanë intimiduar, kanë korruptuar, kanë influencuar në shkelje të hapur të ligjit mbi vullnetin e lirë të qytetarëve, të cilat ne kemi bërë ditura, vetëm kamës mund të jenë evidentuar, pra vetëm po marr kamës, kjo ka ndodhur në gjithë Shqipërinë, por meqenëse se e njoh pak më mirë, me dhjetra raste të tilla ku të gjithë punonjësit e bashkisë dhe jo vetëm kanë qenë në çdo qendër votimi, të varur tek hekurat rrethues të këtyre të shkollave dhe qendrave të votimit, sepse zakonisht janë përdorur shkollat 9 vjeçare apo të mesme si qendra votimi, të cilin çdo qytetar, banor të asaj zone, dikush i kujtonte një nder që i kishte bërë gjatë aktivitetit të tij apo gjatë kontaktit që kishte me punët publike që kryen bashkia, dikujt i bënë presion punonjësve apo të afërmve të tyre që kishin njerëzit në punë në bashki apo në institucione të tjera, sepse kanë patronazhimi, këtë kanë në esencë. Ato nuk merren me patronazhim në aspektin sa do punosh dhe sa do bindesh ti. Dhe kjo është një punë që mund ta bëjë çdo subjekt politik. Pa ato merren sa gjoba ke, ku i ke të punësuar të afërmit tuaj, ku i ke pikën e dobët me cilën ti mund të intimidosh dhe mund të korruptohesh nga ana psikologjike për të deformuar vullnetin ditën e zgjedhjeve. Të gjitha këto i ka bërë enturazhi që faktikisht sot është kthyer në një regjim, ka qenë i kthyer dhe sot faktohet kjo. Përveç kësaj, rezultati deri tanishëm, unë mendoj që nuk është rezultati i zgjedhjeve, të cilat në opinionin tim personal, kjo nuk do ta merrni sepse vendimet i merr leadershipi i Partisë Demokratike, kanë qenë zgjedhje që janë tërësisht të kontestueshme, në opinionin tim personal gjithnjë, por bëjnë edhe një luftë psikologjike, sepse duke hapur, siç e kanë tradit, ato qendra votimi, sepse kanë shumicën e komisionet në Kezaze, hapin ato qendra votimi, të cilat janë bastionet të majta, edhe për të ulur tempin, edhe vigjilencën, edhe për të demotivuar numëruesit dhe vëzhguesit, pra pjesën e administratës, që merret me administrimin e procesit zgjedhor, të cilëve ju bëhet thirrje që të vazhdojnë të qetë punën e tyre, dhe jo vetëm Kamza, por dhe shumë të tjera, pra Kamza Paskuqani, i garantoj që ne jemi fituesit, edhe pse është
manipuluar, edhe pse është deformuar vullneti i tyre, edhe pse janë blerë, edhe pse janë intimiduar, edhe pse kanë përdorur çdo formë antiligjore që ky rezultat mos vinte. Por kjo është pasojë e qendresës. Jo, jemi fituesit edhe me vota. Ne këtu do jemi. Tani janë hapur rreth 30-35 kuti. Në Kamës ka dhe 52 ose 53 kuti tjera të pa hapura. Janë hapur, siç u thash më lart, janë hapur ato ku janë bastione, ku fiton, presupozohet që fiton Partia Socialiste, por tani do të ka filluar ngritja, jemi rreth 1000 ca vota diferencë, plus Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë madhështore. Ky rezultat do thellohet, absolutisht do thellohet në orën në vijim. Dhe për këtë gjë unë dhe gjithë kandidatët për deputet, 37 kandidatët për deputet të këtij koalicioni, ju bëjmë thirrje të gjithë numëruesve, vëzhguesve, administruesve të këtij procesi që të numërohet çdo votë e hedhur në kutitë e votimit, edhe pse, siç u thash më lart, ka qenë një vullnet i deformuar në opinionin tim personal, sepse unë kam ndjekur hap pas hapi në terren, nuk kam patur ndoshta kohë që ta ndjek në media, sepse kam qenë gjithkohë në kontakt me ekipin tim, me qytetarët, me bashkëpunëtorët, me personat që janë marrë me administrimin, duke koordinuar me kandidatët tjerë, absolutisht. Kemi, më falni se nuk mund të jem edhe aq lartësinë e duhur ndoshta të komunikimit, sepse kemi rreth një javë që jemi pa gjumë, duke i ndjekur të gjithë punonjësit e bashkisë, cep bashkisë të shpërndar të territorit të shpërndar në mënyrë të hapur për të ofruar para, për të ofruar mënyra tjera të cilet të vinte rezultati që ata kishin premtuar. E janë zhgënjur në shumë pritshmëritë e tyre deri tani dhe do të zhgënjehen akoma më tepër në orën e vijim. Do të zhgënjehen totalisht sepse rezultati do të jetë në favor të partisë, jo ai që duhet të ishte. Realisht vullneti i tyre, realisht nuk është ai që duhet të ishte, po të ishin zgjedhje të lira, se këto vetëm zgjedhje, është një datë, dje ka qenë një datë zgjedhjesh, nuk ka patur zgjedhje, sepse nuk mund të votojë askush i lirë kur ne kemi pamje filmike me foto, me video, me gjitha. Kur në çdo qendër votimi unë kam shkuar personalisht në mbi 20 qendra në distancë caktuar, sepse kandidat nuk i lejohet të hyjë brenda ambienteve, dhe duke i bërë thirrje, duke i larguar, në moment që unë larguash ata afroheshin sërish, këtë punë kemi bërë gjithë ditën dje. Sepse sa largohesha unë me 2-3 veta kisha me vete realisht, sepse kisha shpërndar në çdo qendër votimi mbështetësit, pjesën e ekipit tim, shtabit tim, cilët gjerasin t'i falenderoj pa mas për qëndrimin e tyre kurajoz, dhe duke duruar presion, duke duruar ofendime, shantazhe e mënyra tjera që i kanë përdorur të gjithë enturazhi i bashkisë Kamzës, edhe institucioneve tjera, por siç gjej rastin që të falenderoj për punën dinjitoze që ka bërë në faktin aty policia e shtetit. Unë jam në gjendje të them të vërtetën ashtu siç e perceptoj unë aty. Po, policia e shtetit ka bërë punën e saj. Nuk ka ndërhyrë, nuk ka ushtruar presion mbi qytetarët, ka zbatuar ligjin. Sepse për të zbatuar ligjin është policia. Dakord, po ka ngel, shikoj në këtë vend ka ngel që të falenderosh njerëzit dhe kur bëjnë punën e tyre. Kështu ka situata. Imagjino tash që nuk është në logjikën time, as në logjikën e askujt që të falenderojë një njerëz kur bën punën e tij. Por realisht duke parë se si ka ndodhur në raste të tjera, se si ndodh në vende të tjera, gjerasin pse jo ta falenderoj kur ato sillen korrekt. Ndërsa gjerasin ta denoncoj, po ashtu, ta denoncoj me forcë, do ta adresoj edhe në institucionet ligjzbatuese, në prokurorit e rrethit gjyqësor dhe në SPAK, të gjithë ato që kanë ndërhyrë në proces, që kanë intimiduar, që kanë shantazhuar, që kanë përdorur çdo benefit që ju jep pushteti lokal për të influencuar mbi vullnetin e lirë të qytetarëve dhe votuesve ditën e djeshme që kanë marrë pjesë në gjithë qarkun e Tiranës. Po mirë, zoti Hoxha, për këta personat të cilët ju pretendoni se kanë intimiduar qytetarët për të votuar për një parti të caktuar. Për Partinë Socialiste. Për Partinë Socialiste, siç e theksoni ju, Partia Demokratike, skuadra e saj, nuk i kishte marrë masat e nevojshme për ta bërë në një farë mënyrë këtë lloj parandalimi? Apo ndodh ky fenomeni që partia në pushtet është me forcë ka pushtetin dhe partia në opozitë është me dobët se është në opozitë prej 12 vitesh.
Ndërkohë regjia, ju lutem, më bëni pak grafikën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për rezultatet e votimit në rang kombëtar dhe më pas e kërkoj për të analizuar me zotin Hoxha. Ne dim që në 12 vite kjo qeveri ka akumuluar në dorën e saj çdo lloj pushteti të mundshëm. Është e pamundur asnjë opozit që të zhvillojë zgjedhje, në qoftë se nuk është edhe vullneti i qeverisë për të zhvilluar zgjedhje. Pra ti mund të caktosh si qeveri çdo datë për që ti ta quash datë votimi. Pra aty nuk ka zgjedhje. Pra ne nuk mund të dhe nuk ka patur realisht zgjedhje. Imagjinoni në Kamës që është bastion i Partisë Demokratike dhe qytetarët kanë qenë në këtë presion, ku absolutisht është mbi 70% janë të djathtë dhe kanë dalë në rezultatet 2021-shit. Dhe më përpara sepse 2023 ka qenë krim elektoral zgjedhor, kibernetik dhe s'do të marrë në analizë, por atëherë kur ka patur me standarde edhe atëherë, po themi, jo në lartësinë e duhur, por ka patur një farë forme zgjedhje, ne kemi qenë si Parti Demokratike rreth 11.000-12.000 vota diferencë me Partinë Socialiste. Dihet që pushteti i gjatë të konsumon, dihet problematika që janë, dihen shqetësimet dhe revoltat që kanë bën natyrë qytetarëve, dhe ne minimalisht ishim 7 deputet, po them të përqendruar vetëm në Kamës, që absolutisht ky rezultat duhet të thellohej me çdo lloj logjike dhe jo të vinte dhe të minimizoj dhe të pretendonin tani dalim 4.000 apo 5.000 vota sipër Partisë Socialiste. Pra në Kamës. Imagjinoni se çfarë presioni, çfarë shantazhi është bërë mbi votuesit e tjerë në çdo qendër votimi, është shpërndarë në gjithë Tiranën, në gjithë Shqipërinë. Sepse nëse në një qendër votimi administrata publike, qeverisja vendore, ka mundësitë që të afrojë 30-40, ka patur raste edhe 50 mbështetës të saj, punojës së bashkisë kanë qenë, realisht jo mbështetës. Jo mbështetës parti. Do t'i mirë kuptoja po t'ishin mbështetës Partisë Socialiste, sepse rrin një distancë caktuar por kur punojësit e bashkisë qëndrojnë rreth 40-50 një qendër votimi, është e pamundur që njëri nga ata mos ketë patur kontakt me një nga votuesit, që mos i bëjë një shkelje syri, një shtrëngim dore, apo mos i thot një fjalë në vesh që ti do votosh sepse atje do shikohesh, do bëhesh dhe vota jote do lexohet, dhe në fund ditës ti ose nuk do marrësh të, ose do marrësh ndërshkimin tjetër sepse ne do marrim pushtetin dhe absolutisht ti do kesh pasojat sepse nuk i ke shërbyer Partisë Socialiste, nuk e votuar për ne. Në këtë kontekst, në qoftë se të gjitha institucionet dhe në rastin konkret, institucionet që kanë marrë përsipër, që është ngritur një task force, që kanë përcjellë përmes media sepse në terren realisht nuk e kanë parë. Pres ta shoh në ditët në vijim, qoftë se kanë regjistruar ndonjë procedim, kanë patur materiale të bollshëm, kanë patur vetëm një ditë, ditën e shtunë. Ne kemi informuar median, kemi informuar policinë që në Kamës, në një zonë, në shtyllës A dhe shkollës me falni, 100 vjetore, në të njëjtën kohë shtroheshin 10 rrugica me zhavor dhe asfalt elektoral në të njëjtin moment. Sepse ato ishin thjesht dhe vetëm sepse kishin bërë një kontratë me ata qytetarë, një marrëveshje shtrimi të rrugës është absurde fare, në absurditetin. Një marrëveshje që ato t'ja ushtronin deri në orën 00 të ditës së shtunë, pa ata të merrnin vota ditën e diel në atë zonë. Dhe ne u informuam nga qytetarët, informuam median, policinë, por institucionet, prokuria heshti edhe për këtë. E kuptoj. Mirë, regjia, më ndihmoni pak me rezultatet e votimit brenda vendit në rang kombëtar deri në këto momente që ne flasim, atëherë kur janë numëruar 2771 kuti votimi nga 5225 të cilat janë në total. Partia Socialiste ka përqindjen më të madhe me 52.76%, ose ndryshe
378.732 vota, e ndjekur nga Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore me 33.95% ose ndryshe 243.676 vota. Ndërkohë, ajo se çfarë është interesante zoti Hoxha, për të cilën do doja që ta lexonim dhe analizonim së bashku, është dhe një përqindje relativisht e konsiderueshme e forcave të reja. Për shembull, koalicioni Nisma Shqipëria bëhet zoti Lapaj me 3.41% ose ndryshe 24.511 vota. Partia Mundësia e zotit Shehaj me 2.79% ose ndryshe 20.029 vota. Partia Social-Demokrate drejtuar nga Tom Doshi me 3.85% ose ndryshe 27.607 vota. Mund ta nisim nga të dëshironi. Mendoj që të gjitha këto kjo përqindje votash që është e shpërndarë në këto parti të vogla është pasojë edhe e pushtetit gjatë 12 vjeçar dhe e përçarjes që po ashtu në regjin e Edi Ramës ka ndodhur me opozitën shqiptare në këto 4 vitet e fundit. Se kam edhe lëvizjen bashkë, ndjes 1.32 ose 9.448 dhe koalicioni Euroatlantik zoti Basha me 8.339 vota. Po, dhe ai për të maksimalizuar votën ose për ta çementosur regjimin e tij, absolutisht i ka shtyr, i ka nxitur këto forca, këto subjekte, një pjesë tyre, jo gjitha ndoshta, që këto absolutisht dalin mos hyn koalicion me Partinë Demokratike, të dalin të ndara sepse vetëm ashtu mund të soptoj vota dhe të përqendrohej absolutisht më tepër mandate në dorë të, po themi, në mundësinë për të krijuar qeverinë Edi Rama, sepse nëse këto do të ishin gjitha, sepse fushata është edhe çështje perceptimi. Nëse votuesi dhe qytetarët e shikojnë që kemi një opozitë të unifikuar, absolutisht tendenca për t'ju afruar është më e lartë. Ndërkohë që nëse dalim me 3, 4, 5 apo 10 subjekte tjera politike, siç janë sot, të përçara, krijohet edhe perceptimi vizual që opozita nuk mund ta marrë sepse ka 1, 2, 3 dhe shumica e tyre, po themi, kanë tërhequr vota të djathta. Pjesa dërmuese e tyre kanë tërhequr vota nga opozita, nga e djathta. Si Nisma Shqipëria bëhet, Partia Mundësia, zoti Basha. Pikërisht. Ato vota që i kanë tërhequr vota të djathta. Por përveç tërheqjes votave krijojnë edhe perceptimin dhe atë dyshimin nëse do të arrijnë që ta mundin apo jo Edi Ramën. Në këtë kontekst, jo vetëm këto subjekte që kanë ndihmuar, por kanë influencuar absolutisht në përqindjen e tyre, sado e vogël qoftë ajo, por ajo që është më esenciale është manipulimi dhe krimi elektoral zgjedhor, të cilën asnjëherë nuk ka fituar pushtet, gjithmonë ai ka rrëmbyer pushtet. Dhe këtë radhë e njëjta gjë ka ndodhur. Ai po rrëmben një pushtet, sepse realisht po të ketë zgjedhje të lira në këtë vend, me zgjedhje të lira nuk e fiton kurrë. Ai fiton vetëm me forma presioni dhe po ta keni vënë re, kjo fushat, po themi, nuk kishte asnjë fushat, nuk kishte as kandidat, as program, as gjë. Kishte vetëm forma tradicionale që ai përdor për të marrë ato vota që realisht nuk i merr dot, sepse në fushat dilet me program, me alternativë, me kandidat, të cilët dalin dhe shpalosin idetë e tyre, mundësinë që këtë program ta vënë jetë, mundësinë që t'ia ofrojnë këtë program për sa më shumë shtresa dhe kategori të cilat mund t'i tërheqin kutitë e votimit, dhe unë nuk e di se si ka arritur një pushtet i konsumuar prej 12 vitesh që të realizojë një përqindje kaq lartë në votim, pa program, pa alternativë, pa bërë fushat dhe pa i trokitur askujt në derë. Ndërkohë më bëni pak gati qarkun e Tiranës, si lutem regjia. Kjo mund të realizohet, kjo është realizuar vetëm përmes formave të blerjes, manipulimit, ofrimit, joshjes së votuesve për vende pune, për legalizime, për
për mundësi tjera për këto zhavoret elektorale që ju thash më sipër, dhe forma nga më të ndryshmet që ato t'i afronin tek kutia e votimit, por t'i afronin ato që vërtet mendonin që do t'i votonin, do të votonin të drejtuar në këtë linjë. Sepse unë nuk di kush mund ta votonte nëse sa herë dilte në media, ai bullizonte, i ofendonte, përdorte epitete nga më të ndryshmet dhe kishte garancinë e plot, dhe këtë garanci e ke vetëm nëse ti ke përdorur dhe e ke siguruar në forma të tjera absolutisht atë vot që ti nuk do ta merre me format që janë të ligjshme dhe të njohur në praktikën e votimeve në jo vetëm Shqipëri, por në gjithë botën. Dalimi pak tek qarku i Tiranës, zoti Hoxha, duke qenë se ju jeni kandidat në qarkun e Tiranës, regjia të lutem mundëson pak edhe grafikun me rezultatet përkatëse, mi vendos edhe në LED-wall, ndërkohë e hapim në ekran të plot, faleminderit shumë. Rezultatet qarku i Tiranës, Partia Socialiste e Shqipërisë me 48.53% ose 88.067 vota, Koalicioni Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore me 34.7% ose ndryshe 62.971 vota. Këtu kemi sërish një prezencë të konsiderueshme të forcave të reja politike, zoti Hoxha. Koalicioni Nisma Shqipëria bëhet me 3.3% ose ndryshe 5.508 vota. Partia Mundësia me 4.91% me 8.915 vota dhe Partia Social Demokrate me 3.43% ose ndryshe 6.227 vota. Lëvizja Bashk 2.74 me 4.971 vota dhe Koalicioni Euroatlantik me 1.63%, 2.960 vota. E 69. Atëherë, kjo përqindje, unë mendoj që nuk është përqindja që do jetë në fund të numërimit, kur përfundoj komplet numërimit. Janë numëruar vetëm 560 kuti nga 1282 në total. Ato kuti janë kryesisht votimi elektronik, për cilin ne kemi faktuar dhe kemi edhe herët e tjera, kemi dërguar prova që votimi elektronik është lehtësisht i manipulueshëm, pra si në rastin e që është numëruar vora, po ashtu dhe njësia 10. Pra për mua është një votim i cili nuk është i besueshëm, nuk është real, sepse gjithmonë është përdor algoritëm, askush nuk mund të jetë i qetë dhe votuesi vet nuk e njeh edhe nuk ka arritur akoma ta thithë atë lloj teknologjie, është mësuar bëj një votim tradicional. Ndërkohë që pushteti duke patur mekanizmat e vet, e bën edhe në distancat votim, nuk ka nevojë fare të shkojë kuti të votimit. E bën me komandim distancë dhe e rregullojnë sepse janë specialistë për këtë punë. I kanë gjitha mundësitë për të bërë, jo se se kanë bërë edhe në raste tjera. Por në momentin që të kthejmë realisht tek analizimi i asaj përqindje që sot që përcillet, është ajo që u thash më lart, që shpreha më lart, tendenca për të ushtruar një lloj presioni psikologjik për të demotivuar personat që merren sot me administrimin zgjedhor, me numërimin dhe vëzhgimin dhe hartimin procedurale të tjera sipas përgjegjësive që kanë ata në këtë proces. Dhe janë hapur ato që janë bastione të sigurta të Partisë Socialiste. Kjo ka ndodhur jo vetëm në zonën që përmenda më sipër, ku unë e njoh ndoshta dhe pak më mirë, por në të gjitha qendrat e votimit jam i bindur që ka ndodhur kjo edhe në zonat ku mendojmë siç është njësia 5, një pjesë e Vorës e tjera me radhë, ku mendojmë ose e disa fshatrave që ne dim shumë mirë, pra dihet është në traditën e votimit mëparshme, që kanë votuar kryesisht Partinë Socialiste, ndërkohë që tani vjen radha për të numëruar kutitë e votimit, të cilat janë bastionet Partisë Demokratike, ku Partia Demokratike ka pritshmëritë që të marrë një rezultat të kënaqshëm, ndoshta të kënaqshëm në aspektin ato çfarë kanë ngelur pa manipuluar, pa u shantazhuar. Dhe mendoj që në orët në vijim ky rezultat kjo përqindje, kjo diferencë
do të rikuperohet, do të barazohet. E kuptoj. Riqia, të lutem, tek qarku i Tiranës, tek kolona e bashkisë, dalemi tek bashkitë respektive të këtij qarku, dhe do të ndalem tek Kamza, duke qenë se është edhe njësi bashkia ku ju keni prezencën tuaj më të madhe. Kamza udhëhiqet aktualisht me 44.93%, ose ndryshe e përkthyer në vota 9.040 nga Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore, e ndjekur nga Partia Socialiste me 41.19%, ose ndryshe 8.288 vota. Vijojmë më pas me Partia Social-Demokrate me 3.72%, 729 vota në total. Partia Mundësia me 3.18%, ose ndryshe 639 vota. Koalicioni Nisma Shqipëria Bëhet me 2.21%, ose ndryshe 445 vota, dhe koalicioni Euroatlantik me 3.4%, 611 vota. Shohim që Kamza udhëhiqet nga Partia Demokratike, zoti Hoxha. Ka një diferencë të konsiderueshme? Kjo prej pak më shumë se 700 votash? Kjo nuk është përditësimi i fundit, mendoj, mund të jetë një rezultat që mund të jetë marrë diku rreth 1 orë gjys apo diçka tillë, përditësimin e fundit tashmë. Po, përditësimin e fundit ju mund ta bëni me atë çfarë ka raportuar, jo çfarë janë numëruar, ose çfarë janë proces, sepse nuk janë mbyllur procedualet e tavolinave të numërimit. Por sipas informacionit që kam unë, rezultati është më i thellë se aq. Po. Dhe do të vazhdojë të thellohet në pas numërimit të çdo kutije. Mirë, sepse këto kuti që kanë ngel Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, që edhe në updateimin e fundit që sapo i bëra, ma nxjerr në këto shifra. Sepse nuk është numëruar akoma, po themi, pjesa e bathorës. Patjetër, unë thash 54 nga 133 në total. Dakor. 54. Kutit e bathorës, pra pjesa zona e bathorës kryesisht që ka një numër të lartë votuesish, ka një numër të konsiderueshëm votues dhe ka shumë kuti votimi, gjithmonë fitohet nga Partia Demokratike, nuk ka ndodhur që të thyet përveç me votimin elektronik. Është votim që do të mahet, do të arkivohet si votimi më i manipuluar në historinë e votimeve në Shqipëri. Paktën sa i përket bashkisë Kamzës. Dhe kjo unë ja kam thënë edhe herë tjerë, e kam thënë edhe ditën e djeshme të pardjeshme në daljet në media, që data 11 do të faktoj manipulimin, vjedhjen, dhe i kam kërkuar që kryetari i bashkisë pas daljes së rezultatit jap me një herë dorëheqjen dhe të paraqitet në institucionet ligjzbatuese, sepse është një ndër organizatorët e krimit kibernetik të ndodhur në 14 maj të vitit 2023, është ndër përgjegjësit kryesor të asaj vepre kriminale të ndodhur mbi votin e lirë qytetarëve, dhe për atë duhet përgjigjet penalisht, sipas dispozitave që parashikon legjislacioni shqiptar. Dhe ky rezultat, i cili do të certifikohet në orët në vijim, për cilët ju bëj sërish thirrje që qëndrojnë në lartësinë e duhur, të mos bëhen prej e provokimeve, e presioneve që do t'ju bëhen absolutisht nga punonjësit patronazhist të bashkisë Kamzës. Siç gëzoj respekt për ata punonjës të cilët të pakt janë realisht për qenë korrekt në bashkinë e Kamzës, sepse shumica janë marrë me këtë kontratë informale, të komunikimit verbale, që ata do të merren në punë dhe të vazhdojnë nëse ata i shërbejnë Partisë Socialiste. Gëzoj respekt për ata që i shërbejnë qytetarëve, jam mbështetje e tyre, siç ju kam shprehur edhe herë tjera, edhe kur partia dhe shumë shpejt do të marrë bashkinë e Kamzës Partia Demokratike, ata do të vazhdojnë të shërbejnë qytetarëve, dhe kjo do të jetë kontrata që ne bëjmë me çdo punonjës të administratës publike, jo vetëm bashki, po sepse është mentaliteti i jon qeverisës. Por në këto orë që janë decizive për të vendosur mbi të gjitha dinjitetin e votuesve dhe qytetarëve të Kamzës, unë po i mshoj ndoshta më shumë Kamzës nga që e njoh, dhe ju kërkoj shumë falje të gjithë votuesve, jo se do dalemi pak edhe tek bashkitë e tjera të Tiranës. Të mbështetësve që kanë votuar Partinë Demokratike dhe në rast se më kanë konsideruar mua si një kandidat përfaqësues për Parlamentin Shqiptar, po ashtu jam
mirënjohës, por me qenë se njoh më mirë dhe kam më tepër informacion, u fokusova më shumë te kjo pjesë. Ju bëj thirrje që në orët në vijim të qëndrojnë lartësinë e duhur, të numërohet çdo votë me korrektësi dhe absolutisht ne nuk kërkojmë asnjë votë që nuk është jona, nuk e pranojmë edhe nëse dikush na pron, nuk e kemi atë koncept, nuk e kemi atë mentalitet, por nuk do të tolerojmë asnjë votë që të shkojë aty ku nuk e ka vendi. Ne do të qëndrojmë fort, do të qëndrojmë me forcë, sepse vetëm me forcë ka ngel me qëndru aty. Nuk ka zgjidhje, asnjë zgjidhje tjetër ligjore, kemi shterruar çdo rrugë institucionale me forcë, por absolutisht me qëndres, me korrektësi, duke zbatuar përgjegjësitë që ka, sepse duhet ta dinë mirë edhe komisionerët. Edhe ato komisionerë dhe ato numërues të krahut kundërshtar që në fund ditës për çdo veprim tyre antiligjore do të ketë edhe përgjegjësi penale. Dhe jo të paktën kanë qenë rastet absolutisht që kanë mbajtur përgjegjësi penale. Nuk duhet ju bëj fare presion, por kjo është praktika më parashme dhe mund t'ju ndodhë atyre se në fund ditës të gjithë i tërheqin duart pastaj. Edhe këto që sot i shtyjnë, nesër do i tërheqin duart nga veprimet e tyre. Kështu që ju bëj thirrje, qëndrojnë të shërbejnë absolutisht detyra dhe përgjegjësisë që kanë marrë dhe qëndrojnë dinjitos dhe në lartësinë e duhur në këto orë të mbetura të numërimit. Ndalemi pak edhe tek bashkitë e tjera të qarkut të Tiranës, zoti Hoxha, regjia të lutem më ndihmon me bashkinë e Kavajës. Bashkia e Kavajës aty ku dukshëm Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore udhëheq me 50.44% ose 3.917 vota. Partia Socialiste me 43.18% me 3.353 vota. Duket sikur e ka ruajtur Bashkia e Kavajës bastionin, energjinë, forcën e vet, edhe për shkak se në zgjedhjet e 2023-shit është një bashki e cila është fituar nga demokratët. Një koment të vogël për Kavajën, zoti Hoxha? Po, ajo analiza që ju bëhet është shumë e saktë, sepse në Kavaj ndoshta ka patur absolutisht votim, duke patur në administrim bashkia, në kuptimin, jo në kuptim për ta përdorur si benefit, por për t'i lënë qytetarët që të votojnë lirë, ka patur mundësi që të organizoj votime të lira dhe aty duket vullneti i lirë i qytetarëve. Po imagjinojmë një moment sikur këtë ta kishte pas çdo bashki të cilat janë dhuruar Edi Ramës, duke mos marrë pjesë në zgjedhjet e pushtetit vendor të vitit 2019. Vetëm një moment po ta kthejmë në vëmendjen tonë që po t'i kishim ne sot ato bashki që realisht janë bastionet Partisë Demokratike, ai rezultat nuk do të diskutohej fare, që do ishte i thellë për Partinë Demokratike. E di çfarë thotë një pjesë e juaj, që janë pasojat të cilat i vuani sot e kësaj dite për shkak të të tërheqjes më saktësisht nga zgjedhjet lokale. Absolutisht po. Kjo është një ndër ato dhe për çfarë duhet pushteti lokal? Pikërisht për këtë, për t'u garantuar qytetarëve që shkojnë të lirë në kudinë e votimit. Kaq e thjeshtë është. Ndërkohë që sot ne nuk mund të arrijmë dhe nuk kemi mundësi që të bëjmë asnjë palë zgjedhje, sepse në çdo moment do të vinë gjitha format e presionit të pushtetit vendor dhe të pushtetit qendror dhe asnjë votues nuk është i lirë, të gjithë ju kontrollohet vota dhe kontrolli i votës nuk është vetëm në momentin që ti futesh te kutia votimit. Kontrolli i votuesit është që kur del nga banesa, i shoqëruar, i patronazhuar deri në kutinë e votimit, po ashtu dhe në kthim. Në rrugë, në rrugica, me automjete, ju keni parë edhe automjete dhe patronazhiste dhe punonjës të bashkisë, jo vetëm të Kamzës, po edhe të tjerëve, të cilët keni parë se si u futeshin skutave dhe sepse nëse unë jam korrekt dhe s'kam shkel ligjin, pse do t'i ikim me vrap? Kur dikush më filmon. Absolutisht jo. Por i them po, ndodhem këtu, po telefonoj votuesit dhe mbështetësit e partisë time që të marrin pjesë në votime. Nuk po kërkoj votën se është zgjedhore, por kam të drejtë që ta ftoj të marrin pjesë në votime, kaq. Dhe në këtë kontekst keq përdorimi i këtyre burimeve humane njerëzore që duhet të ishin në shërbim qytetarëve dhe jo në shërbim të pushtetit, të regjimit, i cili ka deformuar dhe ka hequr mundësinë e çdo qytetari jo vetëm për të marrë pushtet, por për të jetuar me dinjitet në këtë vend që ka detyruar rreth 1 milion shqiptarë që të largohen dhe që mos o zot ta mbaj akoma ky, sepse do të detyroj edhe një pjesë tjetër, për fat keq e them këtë, edhe ato 33-ja, të cilët sot
në qoftë se vazhdon ky lloj regjimi, do detyrohen ta praktisin këtë vend dhe ky vend, në qoftë se është në 5 duar oligarkësh, do të hanë edhe ata mundësitë për të eliminuar ndonjërin që ta ngushtojnë akoma më tepër dhe ta përqendrojnë, ta centralizojnë të gjitha pasuritë e këtij vendi, e ta kthejnë më keq se në regjimi i famkeq i Enver Hoxhës. Dalimi pak tek Bashkia e Rogozhinës, nga një koment të shkurtër për Rogozhinën. Rogozhina udhëhiqet nga Partia Socialiste me 52.89%, e ndikur nga Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore 37.85%, zoti Hoxha. Unë mendoj, këtu mund të ketë ndodhur ajo ka ndodhur edhe në Kavaj, si Kavaj do ta thelloj, absolutisht. Ngjyrimi blu do filloj të thellohet në Kavaj, si në Kamës, edhe këtu. Do shkoj drejt barazimit dhe drejt thellimit të rezultatit. Jemi bindur në orën në vijim që edhe këto dy bashki do të ngjyrosen më tepër, ajo grafik që ju keni bërë, do të kaloj dominanca nga bluja, nga Partia Demokratike. Më kaloni pak tek Bashkia e Tiranës. %48.77% Partia Socialiste me 64.553 vota, Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore 32%, 42.329 vota. Është interesante rritja dhe votat që kanë marrë partitë e reja. Koalicioni Nisma Shqipëria bëhet me 3.5%, 4.632. Partia Mundësia Agron Shehajt me 5.88%, ose ndryshe 7.787. Partia Social-Demokrate 3.58%, 4.739 vota. Lëvizja Bashk 3.39%, 4.483. Dhe koalicioni Euroatlantik 1.67%, 2.209 vota. Partitë e vogla kanë aktivitetin e tyre e zhvillojnë kryesisht në kryeqytet. Të gjitha partitë. Dhe këto aq më tepër mundësia që këto të shpërndahen në gjithë Shqipërinë e kanë më të reduktuar se sa partitë tradicionale, të cilat kanë degët e tyre dhe kanë strukturat e tyre në çdo qytet apo qark të Shqipërisë. Në gjithë, po themi, ekipi drejtues i këtyre dhe përqendrimi dhe fokusi kryesor i tyre është për tërhequr atë pjesë që janë të pakënaqur tek partitë kryesore dhe reaksioni më i madh sepse edhe përqendrimi i popullsisë, po edhe ekonomisë, edhe zhvillimi edhe çdo gjë është e përqendruar kryesisht në metropol dhe tendenca dhe mundësia që këto të thithin më tepër përqindje votash është në Tiranë. Është në qarkun e Tiranës. Kjo është arsyeja pse ato janë rritur dhe kryesisht janë një pjesë e atyre e asaj kategorie të cilat ndoshta janë mërzitur edhe janë demotivuar nga betejat ndoshta që s'ka rritur zgjedhjet që t'i fitoj opozita apo skepticizmi i tyre dhe kanë zgjedhur një mundësi të dytë dhe këto prandaj thashë edhe më lart që janë vota që do t'i kishte marrë nëse do të ishin Partia Demokratike. Zoti Hoxha, ndalemi për pak minuta së bashku, sepse më duhet të kaloj në një komunikim të drejt për drejt me kolegun ton Marcel Vocaj për zhvillimet më të fundit sa i takon procesit të numërimit të votave. Marcel, ju përshëndes zotri. Ndodhemi më konkretisht tek KZZ-ja numër KZZ 31 shkolla 1 maj. Tek shkolla 1 maj. Ju lutem 31 shkolla 1 maj Tiranë. Në studio pak audion. Inderuar, si është duke vijuar procesi numërimit të votave aktualisht pranë shkollës 1 maj? A keni patur problematika, jeni hasur me incidente, a jeni hasur me intimidima, po qoftë edhe trysni nga palët politike të ndryshme? Atëherë, procesi po ecë shumë mirë, po vazhdojmë numërimin e votës subjektit politik, nga 105 kuti që KZZ 30K janë numëruar 50 kuti, presim edhe 55 tjera për të përmbëllur procesin e votit subjektit politik. Në KZZ 31 kemi 105 qendra votimi që volën njësitë vendore ish komunat, fshatrat,
nga njësia Zlatbastar, Dajt, Shëngjesh, Krap, Bërzhit, Petrel, Spark, edhe po eci me rritët mira. Trështis ka pasur kapaciteti, në mëgjes patëm i shkutje kona vini komisionerët e subjektit politik PD, po pastaj erdhën dhe vazhdon numërimi me tavolina për të arritur të kapim kohën që ka dhënë në Komision Qendror Zgjedhje në orën 20 të darkës. Ndërkohë, sa është numri total i kutive dhe sa e numëruar aktualisht në këto momente? Janë 105 kuti dhe janë numëruar 55 kuti. 105 kuti dhe aktualisht janë numëruar 55 prej tyre. Ndërkohë, deri në këto momente, nga këto 55 kuti të numëruara, si paraqytet trendi ose kush udhëheq? Regjia të ma kaloni audio në studio. Atëherë, Partia Socialiste e Shqipërisë ka 10.000 vota, Partia Koalicionit Demokratik ka 5.000 vota. Lëvizja Bashkë 400 vota, Partia Social-Demokrate ka 1050 vota. Partia Mundësia 707 vota. Në kutit e numëruar dhe tani. E kuptoj, pra trendi është udhëheqja që ka Partia Socialiste aktualisht pranë kësaj njësie. Është me 5.000 vota diferencë. E qartë, ndërkohë, nga numri total i kutive janë 105, janë numëruar 55 deri në këto momente. Gjithmonë sipas ritmit të punës, për të cilin thatë që nuk ka patur një ndalim të këtij procesi. Kur pritet që të finalizohet dhe të përfundoj totalisht procesi numërimit edhe të kutive të tjera të mbetura? Në orën 23:00 shpresojmë të mbyllim votën subjekti politik. E kuptoj. Të falenderoj shumë që ishe pjesë e këtij komunikimit drejt për drejt. Për çdo problematik do t'ju lutesha që të kontaktonit me gazetarin ton për ta përcjell në këtë transmetim të drejt për drejt. Ishim me njërin nga pjesëtarët e KZZ-s në shkollën 1 Maj Zoti Hoxha, ka përcjell informacionet dhe trendin deri në këto momente të kësaj njësie, udhëheq Partia Socialiste me 5.000 vota. Mirë, regjia, të lutem, më mundëso pak Bashkinë e Vorës, si bashkinë e fundit të qarkut të Tiranës, përpara se të kalojmë tek projeksionet e kryera në këto momente nga faqja jonë zyrtare Faksue.al. Bashkia e Vorës 57.9%, 8.082 vota në total, ka fituar Partia Socialiste, janë numëruar 44 kuti nga 44 në total, Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore 33.93%, ose 4.803. Pra ka një diferencë me 3.000 vota Partia Socialiste. Një koment të shkurtër edhe për këtë bashki? Për sa i përket Bashkisë së Vorës, votimit elektronik unë kam opinionin tim të palëkundur, që ai nuk është votim, është thjesht një... Se Vora dhe njësia 10 kanë qenë me votim elektronik. Votim dhe numërim elektronik, dhe është një rezultat i paracaktuar që unë nuk e marr asnjëherë në konsiderat, nuk e di si ka ndodhur realisht në Vorë, nuk po flas në opinion që me precedente më parshëm që kemi në bashkinë e Kamzët dhe Elbasanit, në 2023 ishte një rezultat i paracaktuar, një algoritëm i tërë kompjuterik, sepse një kandidat mund të humbi një qendër votimi, është normale e humb. Ose dy, po jo nuk mund të humbi 136 qendra votimi ose 133, me fal, dhe të humbi në mënyrë të njëjtë çdo qendër votimi. Nuk ndodh në asnjë palë zgjedhje kur bëhet votim tradicional, nuk ka ndodhur kurrë. Jo vetëm në Shqipëri, po të hapni çdo manual të zgjedhjeve, çdo dhënë, çdo statistik nuk ndodh. Këtë e bën vetëm algoritmi. Algoritmi i paracaktuar, i cili 1/3 e votave në çdo 3 prekje një shkonte kundërshtarit politik. Ndërkohë që në 2 bastione që ata nuk kishin lëvizur, 2 qendra votimi dilin barazë, ndërkohë që në sa më tepër klikoj emri im si kandidat i Partisë Demokratike, aq më shumë vota kalonin tek kundërshtarit politik, sepse aq ishte në 3 goditje tastierës në emrin tim, një shkonte për Sulin.
Dhe në qoftë se dhe po ta marrë dhe analizën tjetër. Në çdo palë zgjedhje, mirë që nuk e kanë dashur, po marr një moment nuk më ka dashur mua si kandidat që mos marr dikën tjetër, nuk më ka dashur mua si kandidat për kryetar të bashkisë, qytetarët, por atëherë në qoftë se dihet që Kamza është bastioni i Partisë Demokratike, ndërkohë që unë kam marrë 16.500 vota, Partia Demokratike dhe Partia Lirisë, të dyja së bashku kanë marrë 11.000 vota në zgjedhjet 2023-shit. Atëherë vetëm algoritmi e prodhon këtë diferencë, sepse demokratët nuk kanë dashur, ndoshta nuk kanë dashur mua, po themi, por nuk është se kishin ndonjë inat me Partinë Demokratike apo mbështetësit e Partisë Lirisë me partinë e tyre. Pra nëse të dilte të dy subjekte politike më lart se unë si kandidat, atëherë një farë forme përgjegjësia do të ishte edhe imja. Nuk do t'i shmangëm fare përgjegjësisë, por unë dua ta faktoj dhe kam bërë çdo lëvizje, kallëzim me emra konkrete, janë rreth 100 emra të kallëzuar për manipulimin elektronik të vitit 2023 dhe asnjë lëvizje nuk është bërë deri tani. Është me pamje filmike që përpos këtij algoritmi, vetëm një operator voton me dorën e tij me pamje filmike i filmuar mbi 50, 60 apo 70 herë në një qendër votimi. Imagjinoni se çfarë masakre elektorale është 2023. Tani kanë zgjedhur forma të cilat ne ditën vijmë dhe nëse institucionet vazhdojnë veprimet e tyre, ne kemi të pamundur për të dokumentuar çdo rast, sepse nuk i ka mundësitë opozita, aty duhet një strukturë mirëfillt, hetimore, procedurale, që të faktojnë krimin elektoral zgjedhor, rast pas rasti, dhe nuk e di se ku i gjen mundësitë dhe pse qytetarët pa dashur të ndërhyjnë fare te pjesa e tyre, vetëm sa herë ka fushata zgjedhore, fillojnë shtrohen rrugë, bëjnë ndërtime pa leje e tjera me radhë, pra që kanë mundësitë ata për t'i bërë në çdo kohë. Por pse pikërisht në fushatë elektorale, pra një javë apo 2 javë para fushatës, ju jepen mundësitë të tilla, thjesht dhe vetëm për t'i joshur, për t'i favorizuar. Këto i ka shumë kleta për t'i faktuar spaku. Nuk po them tani që du të bëj një hetim të thelluar, që duhen të angazhoj, bëj hetime proaktive, të vendosi përgjime, vëzhgime, veprime të tjera që ata nga ana teknike i dinë më mirë se sa unë, tani se unë kam vite që jam shkuar nga ai profesion, por këto janë dukshme, janë ditën për dielli i kryen, nuk është se i kryen në fshehtësi të plot, kanë mundësi për t'i marrë në Google, në terren, me foto, me video që kemi dërguar ne, për të nisur çdo lloj procedimi të mundshëm, për ta regjistruar paraprakisht, për të marrë autorizimet në gjykatë për kryer veprime të tjera dhe për të definuar në dokumentimin dhe në ngritjen e akuzave konkrete për këta njerëz që kryen vepra penale sa i përket fushës krimeve. Në minutat e fundit, zoti Hoxha, pasi e di që ju do të vijoni të ndiqni procesin e numërimit, do doja të më vendosë regjia në dispozicion projekcionet e faqes website-it faxweb.al për të kuptuar trendin e deri tanishëm, ma shfaqni në ekran. Ju lutem hartën, kam nevojë për hartën, ndërkohë ma vendosni edhe në leduollet në studio. Për 2871 kuti të numëruara deri në këto momente, zoti Hoxha, gjithmonë për 2871 kuti nga 5225, këto janë mandate sipas projeksionit dhe rezultateve të kutive dhe votave. 83 mandate Partia Socialiste, 51 mandate Partia Demokratike Alianca për Shqipërinë Madhështore, 3 mandate Partia Social-Demokrate, 1 mandat Lëvizja Bashk, 1 mandat Nisma Shqipëria Bëhet dhe 1 mandat Mundësia e Agron Shehajt. Hartën e kam parë në këtë ngjyrë vetëm në zgjedhjet e 2023-shit për hir të së vërtetës, mbase nuk e mendoja të ishte po e njëjta situatë në këto zgjedhje lokale. Ta marr komentin tuaj? Sepse rruga e ndjekur është e njëjtë, aktorët janë të njëjtë, ndërkohë që qytetarët sërish thjesht shkojnë te kutia e votimit, por absolutisht nuk kanë mundësi që lexohet vota e tyre e lirë. Dhe nuk do jetë absolutisht, unë kam partizani i asaj, jemi shpejt për të folur. Janë nuk do jetë 2871 nga 5225. Jam i bindur që nuk do të jetë. Mendon se do të ketë ndryshim kthes? Mendoj që do ketë absolutisht
ndryshim, siç jam i bindur që nuk do të kemi, po them me këtë sepse e ka garantuar, ka cimentosur me strukturat e tij antiligjore që ta maj pushtetin me çdo formë, të cilin është e paracaktuar, po themi, në bindjen e tyre dhe në ato çfarë kanë, sepse e dinë shumë mirë se çfarë kanë bërë në terren, që të garantojnë një pushtet me 71 mandate. Por absolutisht nuk do të jetë ky rezultat. Prandaj unë ju bëra thirrje dhe vazhdoj t'ju bëj thirrje të gjithë numëruesve dhe të gjithë personat të përfshirë që qëndrojnë. Unë shoh vetëm kamze ta zën. Është i njëjti projekcion që ka qenë në 2021 me gjithë se çfarë kanë bërë. Tani ka filluar fiks ai trendi siç ka qenë 2021 në qendrat e votimit dhe rezultati nuk do të jetë ndoshta i 2021 sepse ka ndërhyrë shumë edhe këto, po themi, edhe partitë e krijuara rishtas kanë përqindjen e tyre, sepse qytetarët, një pjesë e demokratëve edhe janë të lodhur, edhe të mërzitur, edhe të larguar një pjesë e tyre, janë detyruar të largohen nga ky regjim, por absolutisht kuti për kuti ne shkojmë drejt projeksioneve të 2021 sa i përket kamzës. E kuptoj. Ndërkohë, regjia të lutem më ndiq pak me qarqet përkatëse. Ndalem pak tek Shkodra për të kuptuar pak trendin e këtij momenti, projeksionin e qarkut të Shkodrës. Ma jep edhe në Leduall të lutem. Në Shkodër, projeksioni deri tani kur janë numëruar vetëm 242 nga 405 kuti në total, Partia Demokratike Alanca për Shqipërinë Madhështore me 5 mandate, Partia Socialiste me 4 mandate dhe Partia Social-Demokrate me 2 mandate. Mendoj, nuk di shumë se cilat zona janë numëruar, realisht jem korrekt me ju, por kjo tregon thjesht projeksionin. Po projeksionin. Por mendoj që Partia Demokratike Regjia hartën të lutem nga faqja e Faksuebit. Me përqindjen që ka marrë tani dhe me trendin rritës, normal që ka më tepër vota tani dhe tendenca për të rritur në këtë të kjo pjesë është më e lartë se sa tek pjesët tjera. Pra nëse marr një logjik thjesht. Absolutisht që në orët në vijim, pra kur të numërohen gjitha kutit, Partia Demokratike Alanca Madhështore janë bindur që do marrë edhe një mandat, pra do të dalim me 6 mandate në qarkun e Shkodrës. E kuptoj. Ndalem pak tek Kuksi. Nga 139 kuti në total, janë numëruar vetëm 110 kuti, janë edhe 29 kuti të mbetura zoti Hoxha, kam përshtypjen që projeksioni është i qartë, 2 mandate Partia Demokratike dhe 1 mandat Partia Socialiste. Ndalem pak tek Lezhë. Nga 245 kuti në total janë numëruar 105 kuti, janë edhe 120 kuti të tjera. Deri në këtë moment trendi është 4-3 për Partinë Socialiste. Qarku Lezhës. Në qarkun e Lezhës. Mendoj që do jetë e kundërta. Të lutem më kalo pak te Lezhë. Regjia më kalo pak tek Lezhë. Po, faleminderit. Mendoj që do ndodhe kundërta, do jetë 4-3 për Partinë Demokratike, sepse janë edhe 140 kuti të tjera dhe siç ju thash më lart, mundësia që tyre ju jep majoranca në Kezaze kanë përzgjedhur që të numërojnë fillim kutit që janë bastioni i Partisë Socialiste. Ndërkohë më bëni pak gati Dibrën. Qarku Dibër, nga 222 kuti në total, janë numëruar vetëm 112 prej tyre. Deri në këtë moment projeksioni është 3-2 për Partinë Socialiste. Më kaloni pak tek Durrësi. Faleminderit. Nga 493 kuti në total, janë numëruar vetëm 227 kuti dhe në bazë të kutive të numëruara, projeksioni është 8-6 për Partinë Socialiste. Mendoj që edhe Durrësi do shkojë në barazim 7-7. Do shkojnë barazim 7-7. Po, dhe Diba do të ndryshojë 3-2 për Partinë Demokratike. Se ka ende kuti. Ka kuti akoma dhe është ajo tendenca që tash më lart. Po, e kuptoj. Kështu që edhe Diba jam i bindur. Kalojmë pak tek Tirana. Faleminderit.
Nga 1282 kuti në total, janë numëruar vetëm 577, dhe në bazë të 577 kutive të numëruara, projekcioni ndahet në 19 mandate për Partinë Socialiste, 14 mandate Partia Demokratike Aleanca për Shqipërinë Madhështore, 1 mandat Lëvizja Bashk, 1 mandat Partia Social-Demokrate, 1 mandat Nisma dhe 1 mandat Mundësia. Tu mendoj që Partia Demokratike do ketë rritje absolutisht dhe do shkojë deri 16 apo 17 mandate dhe marrin Tiranë. E kuptoj. Kalojmë pak tek Elbasani, lutem. Elbasani nga 508 kuti janë numëruar 351 dhe në bazë të 351 kutive, projekcioni paraqitet në 10-4 për Partinë Socialiste. Kam përshtypjen trendi është ky. Trendi është ky sepse dim problematika që është në Elbasan, presioni ndaj votuesve, pamundësia ndoshta e opozitës për të qëndruar, du të jemi edhe korrekt në këto sepse pamundësia për të qëndruar ndaj gjithë këtij presioni që është i shumanshëm, jo vetëm i pushtetit, ka bërë të mundur që të jetë ndoshta ky rezultat dhe mendoj që edhe këtu do të kemi në orët në vijim, do të kemi shtim të mandateve për opozitën. E kuptoj. Ndalemi pak tek Fieri. Nga 587 kuti janë numëruar 255 prej tyre, projekcioni paraqitet 12-4 për Partinë Socialiste. Fieri duket që ka patur një mundësi për të qenë më influent Partia Socialiste sepse realisht është bastioni Partisë Socialiste, ka fituar gjithmonë, por ka qenë mundësia që ta shtojë atë, pasi ka gjitha facilitetet për ta bërë, por që edhe këtu mendoj që do të kemi rikuperim në mandate. E kuptoj. Për partinë. Dalemi pak tek Berati dhe i kalojmë shpejt. 275 kuti në total, 186 janë numëruar, projekcioni deri në këtë moment paraqitet 5 mandate për Partinë Socialiste, 2 mandate për Partinë Demokratike Aleancën për Shqipërinë Madhështore. Do të kemi edhe këtu një mandat e rikuperon. E qartë. Partia Demokratike. Kalojmë pak tek Korça. Nga 422 kuti në total janë numëruar 262 dhe sipas këtij projekcioni për këto kuti të numëruara, rezultati del 6-4 në avantazh të Partisë Socialiste. Është bërë një luftë e madhe prirjes së vërtetës për ta balancuar në një farë mënyrë qarkun e Korçës dhe për ta kaluar 5 mandate për Partinë Socialiste dhe 5 mandate për Partinë Demokratike, por kam përshtypjen duhet të presim edhe pak. Do të presim. Gjirokastra, të lutem. Gjirokastra nga 198 janë numëruar 155. Kam përshtypjen jemi drejt fundit. Partia Socialiste 3 mandate, Partia Demokratike 1 mandat. Nuk presim, mendoj që të ketë. S'presim asnjë lloj ndryshimi. Tek Vlora. Vlora ka 449 kuti në total, prej të cilave 320 janë numëruar tashmë. Kam përshtypjen që edhe Vlora është drejt fundit, sipas këtij projekcioni. Partia Socialiste merr 8 mandate në qarkun e Vlorës, Partia Demokratike merr 4 mandate. Mund të kemi një Mund të kemi sepse janë edhe 120 kuti. Po. Dhe mund të kemi një mandat që mund të vi tek Partia Demokratike. E kuptoj. Ndërkohë regjia, ju lutem, kthehemi në studio. Zoti Hoxha, fjala e fundit ju takon ju për ta përmbyllur këtë hapësirë, për të cilën unë të falenderoj shumë. Atëherë, fjala e fundit është që demokratët opozitarët nuk dorëzohen asnjëherë përpara regjimit, sa do i fortë të jetë ai, por ata akoma janë qendrestar, janë të bashkuar, do të japin përgjigjen e merituar dhe vendimi që do të marrë leadershipi i Partisë Demokratike në ditët në vijim, sepse është akoma shpejt, nuk është dalë rezultati, nuk janë shprehur edhe institucionet që merren monitorimin e proceseve zgjedhore, do të ketë një qendrim zyrtar të Partisë Demokratike dhe absolutisht ne do të vazhdojmë të qëndrojmë në krah qytetarëve, në krah të vërtetës dhe do t'i përfaqësojmë ata me dinjitet, do t'i sigurojmë absolutisht jo vetëm kamës, por në gjithë
Shqipërinë, do t'i përfaqësojmë me dinjitet, por do t'ju sigurojmë atyre, do të përpiqemi maksimalisht për t'ju siguruar një proces zgjedhor, sepse ky nuk ishte proces zgjedhor. Mendoj që shumë shpejt do kemi një mundësinë, qoftë se do të certifikohet, po themi, do të kemi mundësinë që të zhvillojmë zgjedhje të lira. Nuk mund të zhvillohet zgjedhje të lira me Edi Ramën kryeministër, për që janë realist, dhe në mundësinë që do ketë zgjedhje të lira, atë do të shikojmë vërtet se këtë duan qytetarët t'i drejtoj, t'i udhëheq dhe të zhvilloj politikat e tyre si në qeverisje lokale, qendrore etj. Me radhë. Zoti Hoxha, të falenderoj shumë për gjithë analizën e kryer deri në këtë moment për Fax News. Nuk e di, a e kam kolegen Sediana Una për raportimin e fundit të kësaj hapësire? Mirë, ne do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, teksa rikthehemi me të tjera zhvillime.